Jemi këtu bashkë me Laert Vasilin. Dhe Sadria nga Kojshia Show. Faleminderit shumë që keni ardhur. Faleminderit, Direkt prej faleminderit ty Tiranës. Sadri, faleminderit se ke qenë gjithmonë shkëndia që ka nisur gjithçka për ja, le të themi për njohjen më të gjerë të time Faleminderit në shumë, publikun unë e faleminderit Prishtinës shumë. dhe në mbar Kosovës. A pe paralajmërojmë, ne kemi një emision së bashku edhe Ah, Laerdi, Laerdi. mos harroni e diel ora 9 te Kojshia Show. Po kësaj here nuk është kthy Po pa. nuk është thjesht një emision. Ka dhe një ceremoni në mes, po është sekret. Po, sekret Të dielën. është. Të dilin, të dilin. Edhe nuk i kthy dur thata. Ah, Kësaj here jo. Jo, kësa herë jam krenar me kokën lart dhe duart plot. Faleminderit gjithë Faleminderit shikuesve. për gjithë mbështetjen, për gjithë Faleminderit, mbështetjen. faleminderit gjithëve edhe ju bëjmë me dije që të dielin nga ora 9 jemi bashkë me Laert Vasilin. Dhe Sadria, te Kojshia Show. Faleminderit shumë. Edhe Faleminderit. nona, sa ka pa. Edhe Rebeka tani që e njihni të gjithë me Sakapao Laerti. Po.